Përshëndetje, quhem Gersiana Mucaj, jam drejtuar emisionit sepse kam pasur rastin e xhaxhit, është shtruar në datën 30 nëntor në spitalin ushtarak për shkak se ka pasur një aksident. Ka thyer këmbën, thirr në shtruar operacionit. Problemi ka ndodhur kur ka zbritur në pavion. Na është dashur që të paguajmë jashtëzakonisht shumë lek për pjesën e trajtimit. Për sos kësaj, na kërkohet që të blejmë një aparat çdo javë. Aparati quhet vakum terapi. Aparati me sa njohuri kemi dhe kemi pyetur, ndrohet depozita sa herë që mjekohet plaga, por infermierja na kërkon dhe na thotë që ky aparat duhet bler çdo javë në vlerën e 230 deri në 250.000 lekë të vjetra. Është një kosto e papërballueshme sepse i bie që paguajmë 250 për aparatin çdo javë, kostot e transportit, mjekimi dhe 50.000 lekë që infermierës që jepet për mjekim, sepse ndryshe nuk është se të kap njëri me dorë. Aparati është bler 6 herë në total, nuk na është dhënë faturë dhe nuk na kthehet mbrapsht aparati vjetër, edhe pse i kemi thënë që ndrohen vetëm depozitat. Infermierja ka thënë që kështu procedohet. Infermierja quhet Lira, është personi që ka marrë përsi për mjekimin dhe nuk pranon që të ndroj vetëm depozitat, por kërkon që të blihet aparati në total. Ne kemi pasur raste që kemi parë që është i njëjti aparat, por e kemi paguar si të ri dhe në total e kemi paguar 6 herë. Do të thënë është diku një vlerë tek 1 milion e gjysmë lekë, vetëm aparati. Kemi paguar për operacionin 1650 euro, për të cilën është vetëm ajo gjë që për të cilën kemi faturë. 1 milion e gjysmë janë vetëm aparatet dhe janë lekë mjekëve, infermierëve, sanitarve, diku tek 5.000 euro. Më kam bërë dy denoncime drejt Ministrisë të Shëndetësisë për të marrë masa, por që nuk gjeta asnjë lloj reagimi nga ana e Ministrisë.